ende e përfeshë. Shqipëria me sa duket nuk ka ende një trajner, ndeshën e fundit kundër Andorës ka qenë bulku që është ulur në stolin e ekipit kombëtar të Shqipërisë. Në fakt, a ka Federata Shqiptare e Futbollit një trajner zgjedhur ose minimalisht një listë trajnerësh të preferuar? Akoma jo, sapo kemi përfunduar ndeshjen me Andorën, të drejtuar nga Bulku dhe Mema, dhe sot jemi këtu nga Andora. Siç edhe kemi deklaruar para ndeshjes, ishte një zgjidhje emergjence për atë ndeshje dhe tani do fillojmë mendoj. Sepse shkarkimi për qeshorin për ndeshjen e Islandës edhe vazhdimin e. Sepse shkarkimi i Panushit ishte i papritur për ju zotë Duka? Kishte muaj jo që fare, mediat shtypi për flisni jo një largim i papritur, por gjithsesi varesh nga performanca, nga gjendja e skuadrës, nga paraqitja e skuadrës dhe rezultati i ndeshjes me Turqinë. Pavarësisht se kishte shumë kritika ndaj Panushit, dhe mund të shkarkohet një trajner vetëm për vetëm arsye se humbi një ndeshje? Jo vetëm aq, por në një lloj mënyre u vërtetua ajo çka u dha dhe gjatë Nations League-s që nuk mund ta inkurajonte më atë skuadër, nuk mund t'i jepte më energji pozitive asaj skuadre. Gjërat nuk po shkonin ashtu si duhet dhe në futboll gjëja që mund të ajustohet më kollaj është trajneri. Çfarë ndodhi mes ekipit kombëtar dhe Panucci, zotë Duka? Nuk është se ka ndodhur në gjë e pazakon. Panucci ka drejtu... Përplasje me Lenjanin, përplasje... Me gjithë se gjdo trajner ka pasur përplasje me futbolistën. Ka kërkuar tjeti disiplinuar, pavarësisht dhe në shumicën ose në gjithë vendimet e ti, ne kemi mbështetur, sepse disiplina është një nga themelet e futbolit, një nga kolonat e arritjes e rezultatit në futbol. Dhe nuk ka qenë ky fakti për cilën ne kemi ndërprerë marrëdhëniet, por shpreha ekipin fushat, atmosfera brenda ekipit nuk është se ka qenë e pranueshme dhe u duk që ndoshta ishte arrogant Panucci, ishte i pahat për drejtuar ekipin apo nuk arriti të ndërtoi një pojuhje urtë komunikimi normale. Të mos shkojë një raport nuk do të thotë që ti je arrogant. Është një kimi që shkon dhe duhet ndar për të krijuar një atmosferë akoma më pozitive.